Banka Botërore ka identifikuar tre sektor kryesor në vendin tonë të cilat janë më tërheqës për investitorët, për t'i zhvilluar më tej dhe për të krijuar vende pune. Raporti i Bankës Botërore dhe IFC i publikuar së fundmi, nxjerr në pasë turizmi, agrobiznesi dhe industria e pjesëve të këmbimit për automjete, janë sektorët më me potencial. Ne po shikojmë çfarë ka Shqipëria për të ofruar dhe si të ndryshojmë logjistikën që të nxjerrim në pa elemente të rëndësishëm, avantazhues. Çfarë do të thotë kjo? Duam të shikojmë si mund të kemi një rritje të qëndrueshme në këto tre shtylla. Kontributi që sjellin këta sektorë është shumë i rëndësishëm. Në sektorin e prodhimit kemi zhvillime të mëtejshme. Në turizëm çmimet janë rritur dhe numri i turistëve po ashtu, dhe duhet të shikojmë si mund të arrisim këtë sektor. Agrobiznesi po ashtu është një treg fantastik dhe eksportet janë shumë të larta. Sfida duhet të vazhdojë në rritje të standardeve të Bashkimit Evropian. Për Bankën Botërore, rëndësi themelore ka krijimi i vendeve të punës për të rinjt dhe frenimi i emigracionit. To ka lejet aftësit, po t'i bësh bashk duket pak e vështirë, por ne po përpiqemi t'i bëjmë bashk. Neve në Bankën Botërore ka disa gjëra që na mbajnë zgjuar sa i takon zhvillimeve në Shqipëri, ku kryesore janë mbrojtja klimatike, kujdesja për kapitalin human dhe të krijojmë vende pune. Sfida që ne kemi përpara është se çfarë do të nevojitet Shqipërisë që të krijojë mundësi që të mbajë njerëzit në vend dhe t'i shfrytëzojë për t'i krijuar një stil jetese më të mirë. Pra sfida është se çfarë duhet të bëjmë për të krijuar më shumë vende pune dhe ato të jenë cilësore. Pjesëmarrëse në aktivitet, ministrja e Financave Delina Ibrahimaj theksoi se sektorët e identifikuar kanë potenciale zhvillimi dhe janë të hapur për çasje të reja inovative nga ana e sipërmarrjeve. Turizmi, automobilistika dhe agropërpunimi kanë dhe vazhdojnë të tregojnë potencialin e tyre për zhvillim dhe kontribut në rritjen e qëndrueshme të ekonomisë së vendit. Krahasuar me vendet e tjera të rajonit, Shqipëria ofron një inventar të mirë akomodimi në zonën bregdetare dhe po bën shumë përpjekje për të miratuar vazhdimisht këtë strategji sektoriale, duke ofruar më shumë mbështetje për ndërtimin e resorteve dhe kapaciteteve të mëdha për të lënë hapësirë për mirësimi strukturave ekzistuese dhe ndërtimi hoteleve botik. Raporti Bankës Botërore dhe IFC ofron një pasqyrë të perspektivës së ekonomisë së Shqipërisë, duke theksuar ndikimin shkatërues të pandemisë, si dhe evidenton rëndësinë e gjetjes së rrugëve të reja për zhvillimin e sektorit privat në fushat më me potencial në Shqipëri.